Da edhe do jetë statut. Do jetë statut edhe kryeministri. Të votohet nga ju. Do bëjmë një votim. Pse është kryetar partije, mund mos jetë kryeministër. Do bëjmë një votim në gjithë Shqipërinë me referendum, se e ka hequr referendumin. E ka hequr referendumin. Do kthejmë referendumin dhe ju do votoni jo vetëm për kryetarin e partisë, por do votoni dhe për kryeministrin që doni. Pra, do pranojmë fraksionet. Po, Partia Demokratike shtëpia e lirisë, është shtëpia e burrave dhe grave, djemve dhe vajzave që njohin tolerancën si virtut në familjen e tyre.